Mes fushori kombëtares shqiptare Shkëlzen Gashi ka qenë sërish protagonisti fitores së tij Grasshopper në transfertën e thunit. 25-vjeçari ka shënuar golin e parë për skuadrën mike, kur nga pika e bardhë ka çuar në avantazh skuadrën e tij 1-0. Vetëm një minutë më vonë, vendasit barazuan, por kjo nuk zgjati shumë, pasi mi shënuan edhe dy gola të tjerë, fillimisht në minutën e 63, edhe më pas në të 77-ën, për rezultatin përfundimtar 1-3 në sfidën e vlefshme për kampionatin zviceran të futbollit. Edhe goli i tretë erdhi pas një krosimi nga këndi të Gashit. Vlen të përmendet si titular. Në këtë sfidë ishte edhe mesfushori tjetër shqiptar Amir Ablashi. Pas 26 javëve të zhvilluara, skuadra e shqiptarëve ndodhet në vendin e dytë në tabel me 46 pikë, 3 më pak se sa kryesuesit e Bazelit. Gashi me këtë gol të shënuar kap kuotën e 10 goleve për këtë sezon.